Podcast me Ilonën, një format i ri në Albania TV, një hapësirë ku fjalët kanë peshë, ndërtuar mbi dialog, analize dhe fuqinë transformuese të historive të vërteta. Këtu do të flasim pa filtra, me sinqeritet dhe respekt. Do të sjellim jetën reale me të gjitha ngjyrat e saj. Këtu do të trajtojmë tema që lidhen me familjen, vlerat dhe komunikimin, zhvillimin personal, shëndetin dhe mirëqenien, fenomene shoqërore si bullizmi, dhuna, barazia njerëzore e të tjerë. Çdo episod sjell intervista me personalitete, specialistë të fushave të ndryshme, njerëz me histori motivuese, por mbi të gjitha, sjell historinë tuaj reale, i jep zë zërit tuaj. Unë jam Elona dhe ky është podcast me Elonën, sepse çdo histori reale përcjell një mesazh që meriton të dëgjohet. Shihemi së shpejti.